Krimet seksuale për gjatë vitit 2015 krahasuar me 2014 janë rritur dhe qytetet më të prekura nga ky fenomen janë Tirana dhe Saranda. Ky fakt bëhet publik nga prokuroria përgjithshme ku në një kopje të raportit të siguruar nga Report TV rezulton se në këto qytete janë shënuar 16 raste të hetuara me nga 8 për secilin qytet. Afro 95% e personave të përfshirë në këto krime, sipas raportit, rezultojnë se janë meshkuj mbi 18 vjeç dhe 5% e tyre femra. Në listën e qyteteve të prekura nga ky fenomen përgjatë 2015-s, përfshihen Vlora me 5 raste, Durrësi me 4 raste, ndjekur nga Lushnja e Berati me nga 2 raste dhe Fieri e Kurbini me nga 1 rast. Në këto krime përfshihen veprat penale si marrëdhënie seksuale me dhunë, me të rritura, veprat të turpshme si dhe marrëdhënie seksuale ose homoseksuale, me të mitur e persona në moshë 14 deri në 18 vjeç. Përgjatë vitit 2014, në të gjithë vendin janë regjistruar 88 procedime penale, ndërsa në 2015 numri këtyre procedimeve ka shkuar në 102 raste duke shënuar një rritje me 16%. Sipas raportit, dy elementet që ndikojnë në kryerjen e këtij krimi janë arsimimi i personave dhe vendbanimi i tyre, ku sipas analizës së shifrave rezulton se krimet seksuale kryhen më shumë në qytet.